Είδαμε μπρόμαν είναι λόκτορι. Σόρ το φιλόι με. Σα το πέμψω. Τι είναι Νίσαν. Το σκόμ, ναι. Άλλο να. Βέρνι, Ντακτόνεν, Σίπερ, Χιερ. Σκέψε τι συμφέρει. Hapje pa zakonçme. Përshëndetje edhe nga unë. Përshëndetje edhe nga unë. Dhe më shërë edhe një vlog të ri. Si, e thashu ne. Ja, e thë edhe vlog. Shka ti e thashu. Vlog thashu. Ok. Kemi një shumë vokët vlog në fakt, të është ora 6.25 po shkon. Faj i me, si. Pse? Shumë po. Mërë, më të kështë hapë edhe për para. Kështë hapë për para. Po përtoja. Po përtoja. Dorem të bëjmë një shëtitje, duke qenë se është e premte. Erni si gati ra makinës për para. Dhe kemi kohën që është... Po, mund të rizikoj të bje dhe shi. Jo, mund të rizikoj sigurisht të bje dhe shi. Pa, në për mirë. Jemi, lagemi thahemi dhe jam shumë mërzitur. Se burri se erdhi nga puna direkt me lajme bum bum bum. Me pak fjalë gjithë fundjavën do mbën vetëm. Hajt nesër i falë se pse është në punë. Në qore fillon nesër? 5 e gjysë. Hajt. Po të djelën që kishë një fest me shoka sepse i martohet njëri. Martohet një që manda 100 si që e shprejhjo. O dhe bëna të festën e lamëturin mirë beqaris. E dirin që të shkodhe kjo festa. Edhe në mendoja që të shkoni nga darë, ka të parten, por jo, nesër do t'ale që nga ora 2 nga shpia dhe do në dhe që ta qoj zotin të këvandi ku do vita majnë me autobuzë, me qatë e majnë pastaj. Edhe me sigurit do të thejnë 2 natës. 2 me tërë mu? Në ke bënda 2 me tërë pa mu? No, në vini natë që gjave të kalë vetë. Se unë po, ti jo, në vini natë. Edhe kjo është. Edhe kjo është. Unë jam më mërzitë. Në ta një duhet me ndoj se që do bëj vetëm. Vetëm, jam me erë, i kuptohet, sëpse nuk jam vetëm. Ja, për të djelen Roala, ka nevoj për një shuqe. Kush është disponibile... Po, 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 kur tali kjo video, ka ik. Për të... A, po mi, për një djelë tjetër. A, për djelë tjetër e mune, më falni. Jo, jo, do t'le të shpi, unë do gjej shoqe do t'dalj. Ha, që do bëj? Sa shoqe? Kush nga ju martohet nëse do bëjnë festën e beqaris, do me ftoni edhe mu. Vetëm për festën e beqaris, jo për martes. A, të martes nëse do rinë ftoni. Po për beqarin më shumë se martes... Po mështë pesh figurat. Se martes do të marrë dhe rënisi, ku se festën e beqaris jo, që t'a lënë shpi. Kjo që presë festa nga nga jive. Tani daj të shpim. Ti qur nuk ra shim, do të bëhet një lavatrice të re, sepse sa edhe nga pushimet, na priti një super surprise. Super surprise, do të thonë e keqe. Me lavatricën e la zemra, arritja vetëm të bëja dy lavatrice dhe me tretën, bum. Jo ma, mundur e një si fare. Kishim ngellu pa plek. Pa mbathje më fali se. Si për fundim e blem dhja. Jam bërë dy lavatrice dhe të rritë, bëjë dhe tjetërën. Dhe që allë janë thanë të tjerët. Që shi nuk ra dhe pëse nata se kam shumë besimin dhe dhe i kusë roba të branda. E një më kaza dhe sopa. Nesër e pas nesër jep që nuk do bje shi. Nuk e di kjo koha vërtet. Po gjë dhe në për shtetet tjera, Belgjikë dhe Zvicër e këshu që stuhi, përmbytje, këtu para të sakohesh kër ne ishi me pushime, ka rënë një breshër, aqima, sa ka shkatur makinat e gjamat e... Këtë e qamura? Gjamat e supermarketeve dhe do të me shbërë një katastrofë, nuk po meret vesh që këndonë këtë botë. Dhe ja bukurosha ime e re. Të mbushim tani. Eri dhe Ernisi po bëjnë snekun pas darke. Në thënë e kërkoj Eri vetë. Se ta vënë gjumë dhe shohë në film për të parë në Netflix. Kam edhe për të edituar një video që duhet dali nesër dhe kam edituar vetëm gjysmën. Që ka ndollë?
Ah, okay. Dhe kështu dita sot me iku, kështu që si që ta që hapa kamerë shumë vonë, sepse si e shumë nerva, në fakas të flisja, si e shumë lava, dhe k***. Dhe i kënë bëjmë papa, mama? Pedojnë mamit? I pedojnë mamit? Papa, si? Dhe e mano? No? Do me babin? Kujtë? Hajde, tu tu? Opa! Tani po shkojmë të ham drekë, si gjithmonë tek McDonald's, se është shtunë. Dhe kjo koha këtu sinqerisht një herë vav, një herë ftoht. Të më kam qenë kjo kisha për ditët tjera, jo për sot. Do shkojmë pastaj në Rezë, në fakt sepse do të shkojmë vetë sa gjatë tek Primark. Patën në papa. Njoki friti me prosciutto e salamra. Uff, më kam bushur dhe duhen se në darkë jam vetëm me shumë mundësi. S'do bëja asgjë, do vetëm për erit atë. Kaç. Ne u sistemuam, merra në shtëpi, bëra edhe diçka për të ngarë nisit dhe iku në punë. Dhe çka kam harruar poshtë në makinë? Tripodin e kamerës, që duhet të kërkoj se ku e kam tripodin tjetër, sepse sinqerisht më përtoj të zbres të makina dhe të marrë, që të regoj dhe qëfar blem, qëfar në are. E ben me qëllim, sa herë unë kam video, do kalojnë motorat të po shpish. Nëjse, kërkoj pak për tripodin tjetër, se mbajmë kollaj kamerën edhe ti të regoj se qëfar blem. Kemi ble shumë pak gjëra, mos prisin do një hall, nuk quhet as hall. Visi që mund të nëshmoj, nëjse, më përshti pak. Okej, tripod ju gjë, tani, do të qëfar morat, majnë para Primark. Morat letat i lagra që ishin 2 cot, 1,50€, dhe i kam që t'i mbaj në qanë, ku bërshirë duar, që të qoftë të datë letet. Morat dhe një kostum për eri, që ishte bërë me ullje, ishte bërë nga 9€, ishte bërë 10€. Kush është këtu? Tada! Po jo me mami, sepse ndryshe nuk dele si vë kapakun. No? Ka lesh mami në pak të mbaroj me video? Video. Hajde këtu afer mamit. Erdi, erdi, erdi. Kush është këtu? Qikoj, kush është këtu? Qëtësu pak, sepse tonë të dëmirë të kamre. Ate, si që pëthuaj, ka marrë të kostumin të Primark që ishte bërë nga 9€, ishte bërë 5€ dhe është me pantalonat të shkurtra. Ja ka marrë masë në 12-18 muajsh, sepse 18-24 muajsh i bingo gjatë mdhaja edhe këto në bel më duke se dhe bjen të mdhaja. Dhe kjo triko me mënd të gjata, për shumë nga darka, ku freskohet. Pastaj, tek erkut, mori e renisi një triko me mënd të shkurtra. Kjo ishte bërë, nuk e di sa ka pas qëmjën, por ishte 10€ e 95€. Dhe unë një fustana të që u të regova pak në video. Kjo ishte bërë me ullje nga 12€ e 93€, pra nga 13€ ishte bërë 9€ e 99€. 10€ është një fustan shumë i thjesht, me ripa, me materialin kështu. Një është shumë i shkurtër dhe hajtë tashmë që se nuk po. Kushton të shumë dhe kujet është hëmëja që morem dy telpa, dy triko këshume me kapuq, njësoj për të bërë meqi meqi. Në fakt ishën të krepart i burrave, mua më përqyën thashmë ati majmë njësoj. Dhe ishin bërë me ullje nga 20€, ishin bërë 6€. Plus që ai quni të kasa më tha nëse dojtë aktivizoja kartën e hëmë, se thash okej, pëse jo si ne të meja blenë bo gjash pesh,
dhe mora edhe 10% ulje, kështu njësoj të dyja, kanë këtë zemrën kështu. Janë si ngjyrë jo e bardhë, po si pana ose si e bardhë dhe pismë, dhe si mund quhet, me kapuçë shumë. Kanë edhe këtë xhepin kështu dysh këtu poshtë. Janë shumë të bukura dhe morëm dy me çimet. Kaçi kemi bler asgjë tjetër. Tani, duke qenë se ai po vazhdon të rriur dhe po shfrytëzoj këtë moment, do t'ju flisja edhe për një temë tjetër që e kam folur edhe në Instagram, por meqense nuk më ndiqet të gjitha në Instagram dhe bëni shumë gabim, por ka edhe nga ju normal që nuk kam Instagram, që prandaj doja ta flisja edhe këtu këtë temë, sepse edhe këtu kam marrë komente. Okej, çfarë thash? Po rrinte ai kur. O, jeta mamit. Kush është jeta mamit? Ciao. No! Nuk ka pesh kamrën ti. Ajo për cilën doja t'ju flisja është për disa komente që po më vinë kote fundi shumë, si këtu në për video, si në mesazhe në Instagram, dhe sinqerisht nuk ju thej përgjigje sepse nuk kam nerva, por me qënë se po duke si kur po shqetsohen njerëzit nga kjo gjë, doja në thonë sa t'ju asqaroja, dhe pse normal nuk e kam për detyrë t'ju asqaroja s'kujt, sepse jeta është e imja vendosur. Dhe si që thash, pra po shoh shumë komente në tipit pse i flet djalit italisht, ju emigrantët e Italisë vetëm flisni italisht, pse urreni gjuhën shqipe, të kam vënë, ti më pëlqen shumë, kishe thënë njëra, por e kam shumë vezdi se pse i flet djalit italisht. Atëherë, së pari, edhe si po unë t'i flasë vetëm italisht, ty qëfar të duhet, pse të jep ty bezdi faktit që unë djalit tim kam vendosur t'i flasë një gjuhë tjetër ndryshë nga Shqipja, plus që ne jetojmë në Itali. Atëherë si që thash, për t'ju asqaruar të gjitha këtyre personave që shqetësohen, njerëj nuk i flasim vetëm italisht, i flasim italisht edhe shqip, të dyja gjuhët. Madje, tani, muajt e fundit që ka filluar të kuptoj më shumë dhe përsërit më shumë fjalët tona, kur i them një fjalë ose një fjali ose diçka dhe më thonë, ja them si italisht, si shqip, që ti kuptoj të dyja gjuhët njësoj. Dhe fëmijën në këtë mosh arrin të kapin më shpesh gjuhët të huaja. Unë ju them të drejtën, edhe sikur të isha e martuar në Shqipëri, të mos jetoja jashtë shtetit, duke qenë se italishtin e njoh njësoj si shqipen, fëmisim dhe kisha folur edhe italisht, edhe duke qenë në Shqipëri, sepse jo, mos të nisim që i vogël duke ditur një gjuhë ekstra, do thëmë përveç gjuhën e vëndit ku jeton, edhe një gjuhë tjetër. Që ku është problemi këtu? Ka shumë qifte që jetojnë në Shqipëri, i fëmijës përveç Shqipës normal i mësojnë edhe një gjuhë tjetër. E urreni ka të shumë gjuhën Shqipe. Unë ta urreja gjuhën Shqipe, nuk shkoja minimumi 2 herë në vit në Shqipëri, dhe them 2 herë në vit, tani që është ishte pandemia, sepse kam pas shkuar më shpesh. Në thënë, mua me vjen shumë kesh ta them këtë gjë, por ne, shqiptarët, jemi një popull shumë paragjykues. Atëherë, kur paragjykimi vjen nga ato që nuk janë nëna, sinqerisht me futën këtu, me dalin nga ana tjetër, sepse them prit një herë, bëu prit dhe ta shohim se si do si rreshti me fëmijën tënd. Por kur paragjykimi vjen nga vetë nënat, aty më vjen plase, sepse them, ama një nën vetë, ty nesër, nëse të paragjykohet mbi diçka tjetër, mbi një veprim tjetër që ti bën për fëmijën tënd, do të të vinte mirë? Jo. Unë u bëh kohë që kam blogun në Instagram, i kam pas hapur që kur isha 7 zën, shumë para se sa kanalin në YouTube, dhe kam qenë gjithmonë në kontakt shumë të afër me nënat. Edhe shumë nëna që shkruanin, që ndihem keq sepse më akuzojnë për këtë gjë që nuk e bëj mirë, që më paragjykojnë, sepse ndihen keq. Mua nuk më bëjnë asgjë. Unë do vazhdoj t'i flas fëmijës tim si dua unë. Që mos u lodhni kot me këto koment, prandaj doja t'ju sqaroja që mos të shqetësoni sepse Erik dëgjon edhe gjuhën shqipe. Vezdi në fakt më bëri një koment kur tha ju emigrantët e Italisë. E flasim italishtën sepse në fakt jemi në këtë vend. Jetoj me italianë, punoj me italianë. Në për dyqane ka shitë sa italian, na shërben më shumë italian, që që dhe ato që janë të huaj normal flasim italisht, që e kemi të pamundë mos të flasim italishtën. Por ju, si që tha dhe një shoqe imja, janë jetoj në Shqipëri, dhe kur përshëndetin, thonin qau. Pse nuk thonin miru pafshim, po thonin qau? Më shpjegoni. Qau, jo lutëm. Lini, njerëzit dhe jetojnë si që duan vetë, dhe një jatë e pra gjukime. Peace and love! Në duke bëndë një punë. Është ora 6 dhe pastaj nuk e di. Mirëmëngjes. Okej, nuk është mirëmëngjes. Është koha e drekës, pa. Unë tani po bëj drekën, kam bënë edhe makarona. Sot në fakt jam zgjuar
tan. Ju si me zgjuar vonë, po kemi marrë më shumë gëci, në fillimin e dasë të stëmuar, kam okë është dia. Kam marrë më vash tash. Ja ku është veri. Po shkojmë të përcjellim Renisin të festa. Festa, festa, fino al mattino. Sa vap që është bërë! Ok, kjo vapa e fort ishte mirë kësha pushime, ta një ishte më mirë e fresko i para të satë ditëve. Një ditë qanëse që për në tokë, një qanëse për në zirë, një ditë qanëse për... E di. Po që të bërë? Halli, halli të këtë gjanë. Gjusë për gjusë për mirë fresko. Sa ditë tja që ishte pak fresko ishte mirë, nuk ishte ftohtë. Kur nuk jeme pushime, së kur jeme pushime, ose jeme fundjarë që do me darë një pëshin në regu. Po sot është fundjarë për tja. Okej, okay. Okej, okay, e kena drejt. Pasaj do shkojmë të supermarketit të lejti qka. Dhe nga mas ditja, do shkojmë të këshpia një shoqes, që të mburi saj është të festa bashkë me Renisja, dhe tam të rrimë bashkë mas ditja, që mësta kalojmë të djelen beta. Ato ka një pishit të vogël të këshpia, dhe një më shumë e parë. Dhe është këma tjetë të luaj eri, këtë pishina me djallin e saj. Pas të nga darë ka shkëm, është hajmë McDonald's, kërse i McDonald's, ok. Dhe pas të janë kohë e mirë si shëndoshë, ose pëse kemi të cërullit më mirë. Ti nuk e ndrejt në fosë, ti e duke shumë e po fest. Po mundot e fusë telefonin këtë qanta? Ne ho bëhemi gati të shkëm të pishina, apo jo? Ah, mamma mi fute! Ah, è troppo grande! Shumbaba! Acqua! Mamma, sopra la mia testa! Grazie, Ale! Ah! Vai, Eric! Muovi, muovi i piedini, vai, vai! Muovi, muovi anche così! Vai, guarda che muovi i piedini! Vai, muovi, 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 muovi! Così! Aspetta, fate la foto vicino. Aspetta! Mandala mio papà! Che io mi tuffo e mi butto sopra i coccodrilli, va bene? Eri, ciao! Vado? Vai! Dimmi mamma, vai! Pishina, është një vapë marë amandë, dëse ka njësë dhe një kokës. Na që më më ti? Eri? Ha? O! Njëmë gjes nga unë ditën e nesërme. Në fakt, vlogën dhe të mbyllja që mbrëmë, ku parë se këthim nga pishina, lamë, hëngërëmbullë, ishim të këputur, Eri ka gazën gjumë pësuaj se duke parë televizor, gjë që në ndohë asë njëherë, dhe më një qashtë shumë e lodhur sa që kisha arruar fare ta bëja mbydhjen e videos, kështu që thash, oke, po e bëj sot. Më që nëse mund ta lë video më pa mbydhje. Falenderoj vërtet shumë në rase e keni parë këtë vlog, më të rrërë tjepi një like, të komentoni dhe të bëni subscribe, që fashtu më më ndiqin edhe në Instagram, në blog pikjeta një nëne. Një përqafoj shumë dhe në shihemi në video në galës. Miru pafshim!